Pas çdo lëndimi që mund ta kemi, sidomos në gjymtyrë, në shpinë apo edhe në pjesë të tjera të trupit, e dim se menjëherë pas intervenimit apo pas ngjitjes së eshtrave, hapi radhës është një rehabilitim përmes fizioterapisë. Pra, fizioterapia është ajo e cila po gjen vend në të gjitha fushat e mjekësisë, sidomos kohëve të fundit. Dhe janë shumë të rëndësishme këto seanca me rehabilitime të ndryshme në mënyrë që sa më parë ta kurojmë pjesën të cilën e kemi të lënduar. Pikërisht për to lëndime dhe rehabilitimet fizioterapeutike, do të bashkëbisedojmë sot me Arbanes Magjunin, i cili është fizioterapeut. Çdo herë emisionin e kemi të drejtë për drejtë, edhe sot ju shikues mund të bëni pyetjet e juaja. 244-408 dhe 244-409 janë numrat e telefonave përmes të cilëve mund të inkuadroheni drejt për së drejti, duke e shtypur edhe numrin hyrës për Prishtinën 038. Arbanes, mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, është kënaqësi për mua të jem mysafir në mëngjes. Gjithashtu edhe ne kemi kënaqësi që je i ri në fakt në mosh, por që ke pas disa suksese dhe kemi marrë fjalë shumë të mira dhe propozime të shumta që ta kemi në emision, sepse është një djalë që pretendon shumë për të ardhmen. Nuk e di, urojmë që të jetë kështu. Mirë, tham pra se rehabilitimet fizioterapeutike janë shumë të rëndësishme dhe gjejnë hapësirë në gjitha fushat e mjekësisë. Po, terapia fizikale apo fizioterapia është një profesion shëndetësor i cili i ofron individëve apo personat të caktuar që të mirëmbajnë apo rikuperojnë lëvizjen gjatë lëndimeve të tyre apo gjatë patologjive të ndryshme të cilat kanë hasur gjatë sferave të ndryshme të jetës. Pra, fizioterapia është një drejtim i cili kote fundit ka gjetur një përdorim shumë të madh në sferat të ndryshme të jetës. Duhet të cekim se dikon 80% e patologjive ka trajtim të madh fizioterapia, duke i cekur të gjitha ato problemet në kuadrin e ortopedik, neurologjik, pastaj kardiovaskular, problemet të ndryshme tek problemet respiratore, pastaj mund të themi tek smundjet reumatizmale në geriatri e në shumë sferat të ndryshme të mjekësisë. Po, sidomos lëndimet e gjymtyrve, thyrjet, pëlkyrjet më pas, kërkojnë një tretman fizioterapie, pa cilin zbëm, për thuajse. Po, në kuadrin e saj, fizioterapia në këto probleme futet në sajnë e fizioterapisë në ortopedi, ku gjithmonë pas frakturave të ndryshme, pas imobilizimeve të ndryshme që bëhet me anë të gipsë, apo korzeteve të ndryshme, atëherë pa tjetër që duhet të ofrohet fizioterapia për arsye se në ato nyja apo artikulacione, apo në vendin ku është aplikuar gipsi apo mobilizimi, paraqitet një lloj kontrakture ku pengon lëvizjen e nyjeve, apo segmentet të caktuar, kështu që pa tjetër në ato qase duhet të intervenoj fizioterapia. Dhe duhet gradualisht të shikohet shkolla lëvizjes aty në nyjeve, dhe pastaj të fillohet të rritet lëvizshmëria, reduktimi dhimjes, se gjithmonë duhet ditur që shpesher kur ka kontraktura edhe ka dhe dhimbje. Kontraktura shpesher për cilët me dhimbje, kështu që duhet pa tjetër të lirohet kontraktura dhe funksionaliteti asaj njëjë të jetë normali. Po, sa mund t'i riparoni dhe disa gabimet të cilat ndoshta mund të bëhen edhe nga ana ortopedit, ana i mjekut në këtë raste, kur një ngjitje ndoshta e një gjymtyre, një pjesë për mendoj të gjymtyrës, mund të mos jetë bërë dhe si që duhet, qoftë për shkak të mjekut, qoftë për shkak të pacientit i cili nuk ka qenë i dëgjueshëm, nuk ka vepruar këshillat mjekësore? Kodë e fundit kemi arritur një bashkëpunim shumë të madh me mjek të ndryshme, të lëmijëve të ndryshme, dhe për nga ona e ortopedisë kemi një bashkëpunim shumë të madh me ortoped shumë të ndryshëm, kështu që ne kur kemi pacientin shpeshherë e fillojmë me terapi fizikale dhe nëse vërejmë që diçka nuk po ecën apo nuk po shkon mirë, atëherë marrim më njëherë opinionin e ortopedit dhe shikojmë se ku qëndron pa probleme dhe shkojmë në sanimin e saj. Nëse nuk mundemi ta sanojmë në qysh në 10 ditë e para të fizioterapisë, atëherë patjetër duhet të konsultohet prap me koordinues që është ortopedi në fakt dhe të bëhet sanimi i tij. Nëse ka ndonjë kock që ka pasur frakturë dhe nuk është kapur si duhet, pastaj lëvizjet do të jenë të rregullta dhe shikojmë se gjendja nuk po përmirësohet, atëherë patjetër duhet bëhet përsëri intervenimi ortopedik.
Po, po në rast e tilla duhet paraprakisht që të bën fotografimet ndryshme për të parë se si është gjendja. Jo ndoshta të punohet 10 ditë dhe sërish të kthehet në gjendjen fillestare. Para se të vijë tek ne, gjithmonë pacienti vije me një diagnozë nga mjeku, edhe është pikërisht mjeku ai që përcjell fillimisht gjendjen e tij, për shembull gjatë frakturave të ndryshme, më njëherë bëhet fotografimi me anë të rengenit dhe shikohet gjendja më njëherë pas gipsit, pastaj pas 2 javë, pastaj në javën e 4 të largimit të gipsit shikohet se është konsoliduar koska si duhet dhe pastaj fillohet me fizioterapi. Është normale që ne gjithmonë kur na vije pacienti kërkojnë të gjitha dokumentacionet e nevojshme që i ka pasur pacienti dhe krahasoj ne e bëjmë një plan të trajtimit apo një plan fizioterapeutik duke ecur në bazë të protokoleve të shërimit të asaj patologjie. Mirpo çdo herë jemi në kontakt me pacientin dhe kërkojmë të gjitha dokumentat që është e nevojshme për arsye që diagnostifikimi dhe shërimi e atij problem të jetë sa më shpejt dhe më i madh. Po. Sa ka efektet mira fizioterapia, seancat e ndryshme në rastit të tila? Fizioterapia, tregoj të drejtën në fillim, ditët e para është pak e dhenshme, për arsye që tregova më herët tek po flas tek këto raste ortopedike ku janë të shfaqura kontrakturat, ndërsa tek probleme të ndryshme apo patologji të ndryshme, të mirë në fizioterapi se vrenë qysh në seancën e parë apo të dytë. Duke ditur që për shembull tek kontrakturat e muskujve, tek kontraktura domethënë një e bëhet lirimi i saj, pastaj tek spazmet e muskujve që duhet bëhet patjetër lirimi, atëherë vrehet më një herë qysh në ditët e para edhe e mira fizioterapisë. Pasta janë të këto dëmtime sportive, ku shpesher intervenimi fizioterapisë duhet të bëhet që në fillim, duke ditër që për një sportist rikthimi në sport është shumë i madhë edhe fizioterapia shpesher fillon të aplikohet pasi të kalon faza akute ku pacienti është trajtu të mjeku, pastaj të futemi ne, pasi të largohet fillimisht dhimbta. Në mjekësi sportive apo në dëmtime sportive ne futemi në rehabilitim qysh në fazat e hershme të lëndimit. Për lëndimet sportive do të flasim si një pjesë e veçantë, mirë po tani do ta marrim e kemi telefonuesin e parë i cili është duke na prit. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po flasim dhe a keni pyetje? Po. Fjala është për rindjen e femërve, kom 24 orë rindje femërve. Po dëgjojmë pak dobët regjia, nëse ka mundësi zë më shumë në studio, i lutem. Është fjala për rindjen e femërve, jashtë mosë se janë të mrinjë. Jo, më përshën gjerë vjeqare. Vetëm dhimbje e thembrave, ndo një arsyë, ndo një shkak e dene? Unë për e lopë për reumatizmit, për sa u vërtet zdi pi ujtë këtopë, jo më bujtë. Keni problem natën kur ngrini nga shtrate, keni dhimbje kur fillon me ecë? Po, jashtë mosë, jo më shkur të rinjë si pintë, pintë më rinjë, për i gunjëve të poshë. Keni bënaj në vizit tjetër përveç reumatologët, keni qenë të ortopede? Të ortopede së kom qenë. Nuk e qenë. Atëherë ju këshilloj me bo një vizit pa tjetër të ortopede, sepse në pjesën e kalkane usë din të formohen disa pjesë të ashte që na e qujnë a shputa me qapua dhe shpesher kuraja zonë shkelet apo fillon me ecë ka dhimbje. Zakonisht dhimbjet janë të mdhaja gjatë në gjithjes shkallve, zgjimit nga gjumi, kur fillon me ecë, dhe më thonë si ti vendos hapat e parë, fillon me bo dikon dhe të hapa dhimbja ikë. Kështë që kësha këshillu pa tjetër me bo një vizit të një ortoped, se mundet me qenaj fasciti plantari inflamume dhe këj mundet me qeni problem tjetër. Patitet, reumatitet, që thënë që thëmë mështë në rritë më tepër. Më falë, nuk i dhe gjohë amin. Këpuqa, më zduhet në bjekësi, këpuqa... është mirë, fillimisht të orientosht të ortopedi, pasta janë ato disa faza që i merë ortopedi. Një prej tyre është edhe shtrojcat ortopedike që duhet vendosër, pasta në qose edhe këto nuk kanë do një përmisim, me njëherë fillohet me fizioterapi, qose fizioterapia shpeshe nuk kanë do një përmisim, atar janë disa ineksionet të cilat pa tjetër ja për ortopedi. Kishtë e qenë, disa pishkaktarve të dhimbje se shputa dhe gjënjve, pa dyshim që është edhe pesha, madhe për arsye se gjithë pesha trupit që ndrën në gjëj dhe në shput. Shë që një pishkaktarë të mdaj mundet me qenë edhe pesha. Mirë, ne falenderojmë zotrion që na është lejmruar, nëse është të dikush tjetër në linë, do të kishim arme njëherë.
Përshëndetje. Nuk kemi telefonues momentalisht. Mira, të rishim duke biseduar për lëndimet sportive. Sportistët e dim se i psojnë lëndimet më të mëdha për shkak të sporteve që i bëjnë dhe si që e përmendit edhe ju pak më herët. Është shumë e rëndësishme që ata shumë shpejt rehabilitohen dhe ti kthehen në sportit të tyre. Këtu duhet jeni më të kujdesshëm sigurisht. Pa tjetër. Gjithmonë pacientët mund të themi se janë unik në vetën e vetë, dallon pacienti nga pacienti, ka disa pacienta që gjendja tyre fizikuse si ne e quajmë është shumë e mirë dhe rehabilitimi i tij është shumë i shpejtë për dallim nga ata pacienta për dallim nga disa sportistë që gjendja e tyre fizike apo muskujt nuk janë të mirë dhe rehabilitimi merr kohë. Mirë po dhe këto dallojnë edhe problemet sportive, dallojnë ka për shkak probleme të lëndimit të muskujve, ka ruptura të ndryshme të muskuj, ku për një ruptur të risa të ngjitet muskuj e merë kohë dikun për 6 muaj, ndërsa pastaj gjithashtu janë lëndimet e ligamenteve, meniskusëve të cilat marrin kohë bukur të gjatë për rikthimin në sport. Kështu që ndër lëndimet më të leta të cilat ne i kemi në sport janë për dredhet e njës, pastaj lëndimet të leta të krave, pastaj të gjojve, disa nga probleme shumë të vogla të cilat mund t'i rekuperojnë për kohë të shpejt. Po, cilat janë lëndimet më problematike të cilat e keni vështirë dhe sa ja delni, sa janë të sukseshme? Në këto fushë më duket edhe është interesimi juaj më i madhë. Po, në këtë fushë kam interesim shumë të madhë, kështë që ndër lëndimet më të mëdha të cilat janë pacientët dhe ne kemi të vështirë që të intervenojnë janë lëndimet e ligamentit të sheceka dhe më herët dhe të meniskusit, ku pa tjetër bëhet intervenimi kirurgjikal e pastaj të vijet tek ne për rehabilitim. Dhe kozgjatja shërimit që kanë deri në 6 muaj, kështu që duke ditur presionin e madh që e kemi vend nga sportisti për rikthim sa më të shpejt në sport, atëherë edhe për ne është pak vështirë se ne ecim gjithmonë pas protokollave të rehabilitimit dhe kështu që nëse ndjekim protokollit, atëherë ne i garantojmë pacientit që në një të ardhme do të jetë shumë më mirë dhe nuk do të ketë ndoshta edhe ripërtrirje të lëndimit. Po, por sa në përgjithësi arrini që ti rikuperoni këto lëndimit e ligamenteve? Gjithmonë mas në që ose një intervenim kirurgjikal ka kaluar me shumë sukses dhe është bërë vendosja e graftit apo ligamentit të marrë nga pjesa pasme e kamës apo e muskulit, atëherë më varet edhe nga ona e ortopedit se si ka operuar, atëherë rehabilitimi të regoj drejten është i sigurt, apo është 100%, sepse gjithmonë ne jesim bazë të protokolleve dhe është shumë e rrallë që ne të gabojmë. Mirë po, duhet ditër që edhe në mjekësi shpesher ka dhe gabime. Ju të pa gabu shumë fizioterapeutët, a? Nuk mund të themi ashtu mirë, po është mirë, ne të themë për vetën time nuk e marrë asnjë një rast në qose e shëtë që nuk ka sukses, apo nuk është i natyre sonë. Se shpesher tek ne në fizioterapi din të vinë shumë pacientat të cilat vinë pa diagnozën e mjeku dhe vinë dhe thot vetëm kam dhimbje në pjesën e belit ose kam dhimbje në gjoj apo në pjesë të ndryshme të trupit që nuk t'i ka takon sferas apo lamis tonë. Shë që ne pa tjetër orientojnë të mjeku, mirë po një plus një në mjekësi asë një nuk bëjnë dykshtë që gabimet ndodhin. Përmendim se jemi duke u transmituar live edhe në Facebook, andaj gjithë ju të cilët keni për të bërë pyetje, keni këtë mundësi pra që ta bëni edhe për mes Facebookut. Ndërsa ne tani po inkuadrojmë një tjetër telefonues që është duke na prit. Alo? Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Keni pyetje? O, përdeshte me vetë njësim hernia diskale. Diskale, shka... Ka koha, ko që e më pa operacion, a bëhen me kongë me qitë fizioterapin e shërume. Mirë. Si mas asoj që desë, ka dollë herni diskole. Në cilën region, pjesën lumbale ka dollë, saksisht në cilat të naza, L4, L5, apo? Në kongë kapi, në kongë një gjatë të përsh, një damorë, Po. Tregojmë drejten, është mirë që fillimisht të vizitosh të neurokirurgu spinal,
atëra i t'jap më shumë informacione lidhur me problemin tënd. Mirpo shpeshherë ne i trajtojmë edhe problemet me një diskale. Ne më njëherë intervenojmë në ato probleme kur pacienti nuk ka dhimbje dhe fillojmë të bëjmë forcimin e muskulaturës së shpinës. Momentin që ti tregon se ke probleme edhe përgjatë komës, atëherë kemi të bëjmë me një lumbojshjallëzhi, ku si rezultat i komprimimit të nervit të shjadikos që japet në pjesën e pasme, atër dhimbja i këtë përgjatë komës poshtë. Shëtë që fillimisht do të bëtë lirimi ati diskët intervertebral ku, ku ka, ka zënë mes dy nozave dhe pastaj të bëtë të forcimi asoj pjese. Shëtë që fillimisht kishtë të qenë e rrugës, më mirë të bëtë një vizit të neurokirurgë spinale, pastaj ajtë të informonë se qëfar duhet bërë me tutje. Mirë po këto raste, pa tjetër që i trajtojmë edhe ne. Të themi të drejten, ka shumë raste që këto probleme anashkalohen, të më thonë, shumë, dhe gjeja pas që thuhet që duhet pa tjetër bëhet intervenim kirurgjikal. Shë që po, është këtu dhe shtetë lidhem, po. kirurgu gjithë dherë e preferon anën kirurgjikalin. Po, kirurgjikalin. Do shta do njerë në faza shumë të hershme. Kurse problemet me herni diskal janë shumë të mëdha dhe shumë të shpeshta. Sa po gjenë zgjidhje këto vetëm përmes fizioterapisë në fazat më të hershme, kuptohet? Dikon e 80% e popullatës në botë vujnë nga këto problemet të mesit, që ne i qyna dhimbje të shpinës. Në fizioterapi kanë gjetër përdërim shumë të madhë dhe avancimi i fizioterapis dhe dhe më thonë zhvillimi i teknologjisë ka pru aparaturat të ndryshme të cilat po sanojnë edhe këto probleme të mesit. Kështu që në fizioterapi, fillimisht ne çfarë duhet të bëhet, që tregova më herët, duhet patjetër të bëhet lirimi i diskut intervertebral, që pezen atë nervin që gjendet mes unazave, do të thonë që kalon përgjatë unazave dhe pa tjetër të forcohet, dhe më thonë të forcohet muskujt e shpinës apo muskujt paravertebral. Në fizioterapi, ne të regoj të rritën, si që të cekë dhe maheret, kërërët janë ata që me njëherë thunë pa tjetër që të futet në operen, mirë po duhet shikotë se sa shumë ka dalë disko për i vendit, edhe për atë arsye që fjalla i takon edhe ti, mirë po ne jemi pa kunder kësaj, kërë shumë që kemi trajtime që mund të bëjmë me fizioterapi, gjëja parë që ne thejmi ta provoj spaku njëherë me fizioterapi dhe ta shikoj se apo lirohet dhimbja, që ose brenda 6 seanca nuk është reduktu dhimbja, atëherë pa tjetër që duhet ndoshta të bëhet intervenimi kirurgjikal. Po. Mirë, marim një tjetër telefonues, alo? Përshëndetje? Apo në dëgjon? Mirë, po presim pak, provojmë linjën tjetër. A mund të flasim? Alo? Përshëndetje. Po. Përshëndetje. Të lutem zërin televizorit ulja për fillim. A bëni pyetje? Mjeko. Pa tjetër. Se dhe a jenë në kontakt me juve. Jeni drejt për drejt në emision të inkuadruar, mund të bëni vetëm pyetjen të lutem. Hudha si përdori shumë, a është dobi, apo është ndonë diçka për njeri unë. Qëfar për përdori shumë? Hudrat. Hudrat? Po. A, mjekun hetë sot për hudrat se kemi. Por, po mundën t'ja po një përgjigje. Po, edhe analgjetikut janë disa medikamente që vetë formohen nga hudrat, kështu që mundet t'i përdori pa merak. E pse pi përdor hudrat, për çfarë arsye? Shkoj telefonuesi e murë përgjigjen dhe... Po, shumica e medikamente o barnav janë të ndërtuar. Sigurisht pra tona të rralen edhe më të shëndetshme. Përveç erës jo të këndshme që e kanë, vazhdimisht po thuë se janë shumë të shëndetshme. Shumë të shëndetshme, po. Edhe një telefonues po na pret në linjë, alo? Apo e shkëputi linjën telefonike? Kemi dy telefona, kështu që... Nuk po e di nëse është njëri telefonues. Përshëndetje. Përshëndetje. Disa një pytje mjeko. Po? Preferohet shkalla 4, sa preferohet këto ushtrimet me i bon? Nuk e ndë gjovë. Edhe njërë pytje? Ka më stoperohet shkallën e 4. Shkalla? E 4. Sa preferohet fizioterapia, po me ndonë? Po. Gjithmonë duhet pasur kujdese, kur është shkalla e 4, me të vërtet është pak
është e dëmtuar e bukur shumë, kështu që fizioterapia duhet përdoret mirë, po duhet pasur shumë kujdes se si duhet bëhen ushtrimet. Duke pasur me shumë kujdes, pasi që një lëvizje apo një presion pak i madh mund të shkaktojë edhe fraktura në ato pjesë. Thyrje. Po thyrje. Po. Po çka preferoni ju në raste të tilla kur dëmtimet, lëndimet janë të mëdha? Kur nuk besoni atë shumë në faktet dhe në fizioterapi, a ju preferoni diçka pacientin në rastin po, tila? Po, atëherë, kur e shohim që me fizioterapi nuk po ka sukses, atëherë duhet të dërgohet mjeku, ordinus, tek duhet të shikohet se për çfarë problemi ka pasur pacienti, nëse ka pasur ndonjë problem neurologjik, duhet patjetër dërgohet te neurologu, apo ndonjë problem tjetër pediatrik, duhet shkon te pediatri. Kështu që duhet të qenë gjithmonë në bashkëpunim, të ndërlet njëri me tjetrin, do më thonë fizioterapeuti me mjekët duhet qenë në një bashkëpunim shumë të madh njëri me tjetrin. Mirë, një temë veçantë kishte mujt me qenë edhe fizioterapia te fëmijët, te lëndimet e fëmijëve, duke ditë që eshtrat e tyre janë më të butë, më letë të lëndushëm, por dhe më letë të rikuperushëm. Sa është vështirë të punohet me fëmijët, duke ditë që ata e ka një jetë gjatë për para dhe duhet rikëthyrë pjesë të humbura të tyre? Me fëmijë është shumë e bukur të punash, me të vërtetë është shumë mirë të punash me ta, mirë po duhet shikuar se në qovë se ka shpesher na vinë probleme me fëmijë që nga lindja, si rezultati lëndimit të qafës, kemi probleme të artikoles, pastaj kemi problemet të pleksusit brajal, që këzgjate të pleksusit brajal një fëmijët merku bukur të gjatë, dhe shpeshe një duhet të bëhemi shok të mirë të fëmijëve. Është mirë të punohet me ta themi të drejtën dhe njëherë, dhe duhet pasur pa tjetër kujdes. Mirë po, në varet edhe të fëmijët se qëfar problemi kanë, që ose ka të regova më herë ndaj problem që mund të rikuperohet shumë shpejt, atëherë edhe janë disa ushtrime që bëhen për rikuperimin e tyre, ndërsa kote fundit kanë filluar që fëmijët e kena deformitetet e boshtit kurrizor, tash kote fundit është në rritje gjithmonë në më të madhe deformitetet që japin shtyllat kurrizor, si që është skolioza, ku boshti kurrizor me shkronjen formën e shkronjes S dhe shkronjen e formës C, pastaj janë kifoza apo gibusi, ku fëmijët gjithmonë është i lakuar. Pastaj kemi hemivertebra, është patologji që fëmija lindë me të, pastaj se rezultatit deformitetit që merë në barkën e nanës. Pastaj kemi spina bifida, ku edhe kjo është një patologji e lindër. Këto janë disa nga patologjit e cilat në kodrën e fizioterapisë në pediatrinë dhe i trajtonë. Mirë po dhe disa nga patologi dhe problemet të ndryshme. Po, sa e më vështirë këto që të rehabilitohen, që të përfundohen sukses shumë? Të artikolisit, regoj drejten, kemi suksese, në varët edhe nga shkallat të artikolisit, kemi dikon 80% apo 90% kemi suksese, pastaj po ashtu të pleksiusi brajal, të ndërsa të këto patologi tjera, atër pak më vështirë është trajtimi tyre. Pse? Në varët, për shambull, kër kemi hemivertebër, atër është bukur shtirë trajtimi. Qëfar është hemivertebër? Hemivertebra, dhe më thonë, është unazat e boshtit kurrizor, janë të devijuara, themi të drejtë një pjesë e sajna është e folim në zhargoni pak popullor është e hangër, apo është e ngjitur njëra me tjetërën, dhe pasaj kemi munges të vertebra, munges të boshtit kurrizor. Po e dina po që boshtit kurrizor ka 33 dhe 34 unaza. Po pse vjen dheri të kjo? Kjo është se rezultati i qëndrimit dhe jo adekuat në barkun e nanës, ndërsa mund të temi se në fim të misë, po në barkun e nanës, mirë po etiologia e kësaj se mundje shpesher është edhe panjora apo idiopatike. Nuk e dimë dhe shpesher se nga vjen. Mirë po një prej problem mundet me qenë dhe kjo qëndrimi jo i mirë në barkun e nanës si forshës. Që këto në fakt së mund të ndryshohet gjendja? Nuk mund të ndryshohet. Së mund të bësh diçka në të aspekt? Po, nuk mund të bësh. Po, rastet e tjera të cilat janë vështirë të rikuperohen, po mendoj në të klëndimet e fëmijëve? Ka raste, për shambull, tjera të lëndimet kemi të bëjmë, për shambull, me lëndimet apo deformitetet e kukave, apo deformitetet e gjojve, të cilat ka rase vetëm atër kur intervenohet ortopedi, kemi intervenime të ndryshme nga mjekët, atër bëhet, pa tjetër bëhet edhe
edhe shërimi i tyre. Mirë, po nga ana fizioterapeutit është shumë e vështirë. Ka shpeshherë kur fëmijët lindin, domethënë me devime siç e theka të ndryshme të gjëve ku patjetër duhet bëhet edhe intervenimi. Këto janë ndër problemet më të rrezikshme apo më vështira që ne i trajtojmë. Te kjo kukën që e përmende, dalin e kukit, do të flasim pak më detajisht për këtë çështje, sepse ka probleme të shumta, por do të orientohemi prapë te telefonuesi që ka shumë dhe s'po duam që t'i lëm të na presin gjatë. Përshëndetje. Nëse po na dëgjon? Po ju presim që të bëni pyetje, ju lutem. Do. Ulja zërin televizorit. Pra punë jam qa i hudrave. A, ti i hudrave, prap. Që e bora pyqje. Unë e hudrave ha pe i gjokit nërët, po nuk ha pak, po mund në honën gjys kilogram për 10 dit. Gjys kilogram i për 10 dit. A mund në ma hub gjokun krejt, apo më dikon ka syti shka, apo shka mune, apo ka diska dobi, apo më... A më muj me të pytu në diqka, që sa ko janë të hudra? Une këto i përdori që 70 vjetë. Po, a sheh mirë po më interesën, sepse thua që persona po, që janë hudër, a e ke vrej që është përmirësu shikimi? Po, ja paska vlejt, bilem dikun. Mirë, për këta nuk e di nëse keni mundësi që t'jep një përgjigja o shumë që t'konsumon. Kjo në këtë ta ka në sferës i me të fizioterapisë, kështë që nuk është mirë t'konsumot sasi, se gjithë ka që ka te përohet, është të dëshme për organizmin, kështë që është mirë t'konsultohet me nëjë mjek tjetër, s'paku me një mjek familjar. Po, mjekësis familjare, po, do t'merë përgjigje më t'mirë, dhe ta shikosh gjendjen se si është ashtë gjaku. Qëfar ka ndodhë me organizmin, ti nështrosh në do një analize dhe nuk i dijet fare, ndoshta dhe mund të danë do një zbëllim i ri nga kjo eksperiment që po e bënë. Me gjitha të urojmë që të keni shëndet mirë, faleminderit për telefonatën. Po provojmë që të inkuadrojmë dikë tjetër tani, alo? Alo, apo na dëgjon? Alo? Po pse s'po na flesni më herët, po duhet 3 herë me ju pyt. E sa me sikur apo mi? Shumë mirë. Dhe sa me sikur çike për fizioterapi. Tash nuk dëgjum çfarë the. Ku është kjo për fizioterapi në zonë? A vendi ku është? Pas emisionit i merrni këto informacione, por nëse keni pyetje rreth temës për cilën ne sot po flasim. Për unaza të qafës dëshironi të bëni vizitë, mirë, pas emisionit të merrni informacione më të detajuara. Okej. Miru dëgjofshem. Telefonuesin tjetër do të inkuadrojmë tani, 244408 dhe 244409 janë numrat e telefonave dhe për pak minuta do t'je në dispozicion. E gjithashtu, keni mundësi që të nashkruani edhe për mes Facebookut, ku jemi duke u transmituar live. Alo? Mirë më njësi. Dhe së një pitë kështu, jam agini për Gjideonit. Po. Komo të rru të tiven, se një dje i këmbo shtatë jallë. Mjeku kam pytat, a bënë me fillu me terapi, a i ka thama o dy javë jo. Une pa drejtën e tive që kom fillu që një të një doktor shëtëti në këpa kaqë. Dhe ishta me pyt që shosh gjendja, se ke masi masi ka prevoja, ka në natë aspek prevoj, këri të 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 gjva. Të tjeva kilit e kemi fjallë, po? Po, po. Të dele e kilit, po. Ke pasër ruptur të tale, apo... Parciale, apo vetëm lëndim? Ja, këmput komplet. E ke këput komplet, dhe me thonë ke pasër për ruptur të tale. Atëherë është, të regoj drejten me rrugës kështë e qenë që të merët edhe këshila ortopedit, nëse a i ka thonë që mos fillot me fizioterapi, spako dhe dy javë, atëherë kështë e qenë më mire rrugës, për arsye se ajo vetë ngjitja ku është kep muskulli apo tetiva, nështë ta dënku për regenerimin dhe
ka pesa më mirë, është ta dy ja më shumë. Shtu që në që ose nuk ka ndaj problem, nuk po jap dhimbje të madhe gjatë trajtimit të fizioterapisë dhe pas fizioterapisë që është një gjë shumë e rëndësishme, dhe më thonë vendin kur jeti në qëtësi, atë nëse nuk jap dhimbje, atë mund është me vazhdu mirë, po me ushtrime shumë të leta. Asë njerë që mos t'i bëhet presion shumë të madhe dhe muskuj gastrokneumios dhe soleus që janë ndër muskujt kryesor të pjesës së poshtme të gjurit. Kështu që duhet bëhet vetëm ushtrime shumë shumë të leta, pastaj kur të vijë edhe dy javë të tjera që mbrri me ku, deri në kohën kur ka thënë vetë ortopedi që të fillohet në fizioterapi, atë fillohet të futet kogja thellë në trajtimin më anë të fizioterapisë. Po, është kjo. Australitet që gjithë javën që ka kombo, është terapi e letë, a dikon se kom pas shkaku gipsi, ka të ndru kama një paralele. Po, paleveshme. Dhe më honë tash më ka des gjishtat mi të rjekë mrapa, po. Me shkele rrafë, dhe më honë këto kom arrit, është, unë edhe të një 80% për tjene e ndi komën më mirë. Edhe për atë atyja, ka bo gjitha terapia të ajkish, dikon 30 vite të ajkish prevoja. Më ka këshilu, është më mirë, se është tani pak më bon edhe kom probleme më të mojë. Unë kështu e një një komën ma mirë, a mos desa me nërë dhe një këshim nga jo. Jo, dhe më thonë që ose nuk e dhimbje dhe gjatë kohës kur je në qëtësi, të shpia pas seanca të fizioterapisë, atëherë pa tjetër që mund është me fillu me fizioterapi. Dhe të regoj drejten do të kesh shumë sukses, kështu që nuk do të kesh probleme në të armën. Kështu që vetëm këtë kohë dhe të fillon me terapi shumë të letë, terapi fizikale shumë letë, pastaj pasi të arrihet edhe përfundimi që ka thonë është të bejtit fillohet me terapi, atëherë mund futet edhe më thellë në anë të seancat fizioterapisë. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ana juaj, do të marrim një tjetër telefonues tani, alo? Apo na dëgjon, alo? Përshëndetje. Mirëdita. Edhe për ju gjithashtu. Do sa më pyetë sa i thasoni për pristime. Edhe njerë? Sa i thasoni për pristime, do sa më pyetë një pyetje për doktorin. Unë se të qova? Një pyetje. E keni kuptu? Keni të qu? Jo, ta bëj një pyetje fillimisht. Para një muaj ditë i kum gjithë stendë, dy stendë i kum gjithë zabër, por në guaj e poshtë kom nuk po më punojnë veç në mes rafshit, për pjesë dhe shkollë nuk për dojnë, a osë për zemë, a mune me kom për zemë, a për farë ortopedi, a diska. Jeni konsultu me kardiologun? Po, vëllohi, në konsultu, pa e më ka thonë që të ka hone zemë, që e shumë mirë, që e të ortopedi, që e të fizioterapeuti, që e të ajë, që e të ajë, të ashtë, a për dhe data me i pyqë që shka me bo. Në gjojë e poshë për mamin kom, datën ditë në kur panon, me e shkallë dhe me e shpërpjën dhe spedojnë, veç rafshit me e shka pak. Keni humbje të forcës, apo nuk në tjeni vital që tesni, apo nuk djeni mirë gjatëtecës, apo nuk keni farë fuqi? Jo, forcë nuk keni abollë, forcë nuk keni abollë. Atëherë, fillemisht kisha kërku nga ti që të vizitosh spakut e ndë një fiziatër, dhe pas taj në që ose aji rekomendan që të bëtë terapi fizikale, atër mundri me bëhë me terapi fizikale. Mirë po dhe shpesher se rezultati mungesës e forcës mund themi se ke munges të mineraleva po vitamina në trupin tuaj. Kështu që fillimisht e kësha bë një vizit të ndë një mjek dhe pas taj kësha fillu ndoshta me seancat fizioterapisë. Ndoshta ka raste që ju nuk keni nevoj vetëm për fizioterapi, po duhet pa tjetër konsumohet gjera ushqimore ma me bollok, që kanë më shumë minerale dhe vitamina. Faleminderit dhe nga ana juaj që u lajmëruat, do të presim edhe telefonuesit e fundit që ti marrim për të sot, dy të fundit, alo, mirë mëngjesi. Alo. Ju dëgjojmë? Desha mi abom një këtë një pytje. Po. Jëmë për ju noza qofës dhe në muskujt, a është e mundshme që të mirën me të dhe për ju noza qofës? Po, disa nga problemet që japin regionit cervikale apo pjesat cervikale qafës janë në dhimbje për gjatë durve, pirje durve, dhimbje të kokës, maramendje, ushtim në vesh dhe humbje të ekuilibrit. Të gjitha këto nga flasin që ti mundesh me pas probleme me unazat e qafës. Dhe jam të bu fisioterapia, mo jakum një që një atë prijere jem të shku, po jo kështu në masaj të fort, po veç me
për mi kontrolon muskujt ku janë zënë. Varet edhe nga fizioterapeutit se qëfar është e të arsyshme të veproj me ju, atëherë në seancat e barat të them të drejte nuk mund është me vrejt një përmisim të madhë, mirë po ndoshta fizioterapeuti ka filluar që të futet gradualisht në seancat e fizioterapis, kështë që përmisimi mund vrejt edhe pak më vonë. Mirë po, pa tjetër që duhet bëhet relaksimi asaj zone, bëhet lirimi atyre nervave, se shpesher edhe komprimimi nervave të qafës, jap edhe këto probleme të këte, kështu që pasaj të bëhet edhe, kur të lirohet gjendja të përmisohet, bëhet edhe forcimi asaj pjesë, kështu që fizioterapeuti vepron me një plan program, kështu që në këto seancat e para nuk mund është me vrejnë dhe një përmisin shumë të ma. Po, të regova dhe më herët një ndër problemet është edhe ushtima në vesh. A, okej, falënderit shumë. Jo, heqë më sërqesa. Falënderit zonë, një mesaj tjetër në fakt e kemi që në ka arrit në Facebook, thëtë, jam rëzu që dy javë kam lëndu kraun, po kam dhimbje shumë, dhe thëtë nuk kam bërë ndo një fotografim, por s'kam të thyër diqka, kam dhimbje shumë të madhe, barna kam përdor kundër dhimbtës edhe për ajtje. Zakonisht kur ka ndër një lëndim traumatik, shpesher apo gjithmonë ka kontuzion ndrydhje të këtyre gjymtyrve, edhe se rezultat i kontuzionit që jepet, apo presionit që jepet në muskuj dhe kocka, atër mundet me pasë dhe dhimbje. Kështë që pa tjetër kështë e qenë rrugës që këtë a bëj një vizit të mjeku, dhe pastaj duke e shikuar shkallën e dëmtimit apo problemin se qëfar ka, atër t'jepet edhe diagnoza sakt edhe përdoren medikamente apo spaku të fillohet me fizioterapi. Po, ne e thamë, do të marim dy telefonuesit e fundit, në qofë se është edhe një në linjë, në qofë se kolegët në regji e kanë, do të kishim në guadru, alo? Ale. Përshëndetje? Ale, përshëndetje. A keni pytje? Po, kemi një pytje. Ju dëgjojmë atëherë, të lutem më shpejt? Jam që dhe 2004-tës, këm pas ramen e muskulaturës krejt. Po, kemi pas rë atrofi muskulare. Kemi pas një ramen e muskulaturës krejt. E deshta me vetë, doktorin, a kam një shka mundësi me botash pas tyne viteve, edhe a kam, a mune me pas sukses. E jam me dëgmeta, të taballaj e dradhona, kapake, qashtu e tash të vetë mjekun, që kam mëj me bo? Më falë sa vjeqarjene? Më falë sa vjeqarjene? Jam 64 vjetë, i këmë bëhë që 3-4 vjetë. Po, mundin me pas përmisime, mirë po pa tjetër duhet mu vizitu të fizioterapeuti, i cilin krasaj të bën një plan për rehabilitim dhe forcim muskular, për asyje se një mas muskularet që të rritet, apo të bësi si pjesa tjetër e kofshës, apo regionës e jo kini ku kini humbje muskulare, atëherë merë ku. Minimumi që ka merë ku për rikëthim në masës muskulare janë 6 muj. Rëgjë pa tjetër kështë e qene rrugës që ta bëni një vizit spaku të një fiziatra apo të një fizioterapeut që të bëtë një plan i rehabilitimit dhe forcimit dhe shtimit të masës muskulare të kjo. Edhe një pytje e kemi, thot jam 70 vjeqar, por nuk po munde me ecë, a është prej pleqnis, apo pse që një vetë e kam këtë problem? Fizioterapia... Ska dhe në detaj e tjera. Po, fizioterapia ka një ndikim të madhe në geriatri që ka ndikim të më thonë tek moshat e treta, po moshat e shtyra, duhet të ditë rëdhë problemin e ti se qëfar ka, shpesher se rezultat për shamull i gonartrozave apo koksartrozave, atëherë dhe nuk ka mësi të ecë, që janë disa prej problemet që ashtat apo fillojnë të hahet, apo të humbje të hahet lëngu sinovjal në ato artikulacione, pasaj fillojnë të gryhet ajo pjesë, edhe këto jë ndër problemet e ndryshme që mund t'i sielin këto. Shpesh e jemi mësu që të thejmë nga pleqëria, mirë po duhet gjetër problemin e shkakun nga ka ardhë dhe pasaj të bëhet evidentimi dhe në fund të bëhet rehabilitimi i sajnë. Po, Arbanis jemi në fund të emisionit, në fakt të përmendim këto fizioterapin të këtë daljet e kukave, që ofshin ato të lindur apo dhe të fituar atë e fëmijë që ishim duke bashkëbiseduar, ku këtu përveç ndimës që të tajap ortopedi, cili është roli i fizioterapeutit në rehabilitimin komplet të gjendjes? Po, qëllimi i fizioterapeutit është gjithmonë në forcimin e muskulaturës, duke ditë që përshamullë nëja
kokës është njëja më madhe në trupin e njeriut, atër pa tjetër që të butë duhet bëhet forcimi ekstremiteteve apo forcimi muskulaturës së gjurit, dhe në që se intervenimi ka qenë shumë i mirë i ortopedit, atër dhe rehabilitimi do tjetë shumë i mirë, shë që nuk do të ketë asë një problem. Mirë po pa tjetër duhet bëhet forcimi i kësaj pjesë apo këtyre muskujve që e rrëthojnë muskujt e kofshës. Po, dekret në fund të sa do të që duhet të jemi të kujdesshëm pas gjitha lëndimeve, fakt, thyrjeve, problemeve që i kemi në organizëm që ta konsultojmë një fizioterapeut. A do të thotë kjo që do ta realizojmë, do ta zhvillojmë një pjesë tjetër të jetës më kualitative? Disa nga trajtimet tona janë edhe nga ona, do më thonë, nga ona emocionale, dhe nga në sferat të ndryshme të jetës. Më e mira kështë dhe qenë që spaku, se ne si fizioterapeut du t'jepin shumë edhe një këshila. Ka raste që vije tek ne që nuk ka nevoj për fizioterapi, mirë po ka nevoj për këshila, se si du t'a mirë mbaj trupin e vetë, si du t'ikur, apo me një anoj, apo t'isa anoj disa nga problemet që mund t'i siel e arnja. Kështu që kështë dhe qenë mirë që spaku t'a bëj një vizit e fizioterapeuti, të konsultohet për një fizioterapeut, dhe jeta për të do t'jetë vetë vërtet shumë më e lehtë. Mirë, falem dirit që ishit në emisionin tonë. Suksese tutje në karierën e juaj. Falem dirit të ju, është teknasi për mua. Gjithashtu, ndërsa ne këtu e përfundojmë përveç kësaj bisede me fizioterapeutin Arbanis Maxhuni,